Plane për dasmë, Bora Zemani flet për Donald, Veshaj dhe marrëdhënien e tyre. Bora dhe Donaldi kanë realizuar së fundmi filmin e tyre të parë peserio. Ato janë protagonist kryesor të këtij projekti, ndonse shfaqet një komedi romantike e cila do të pritet nga publiku në 12 dhjetor. Çifti kanë bërë një vallëzim në skenën e Dancing with the Stars në kolonën zanore të filmit, të krijuar nga Alban Skënderaj. Para këtij kërcimi, prezantuesi e këtij programi ka folur për filmin dhe për marrëdhënien me Donaldin. Mes të tjerash, ajo ka folur edhe për dasmën, pasi u tha se do të jetë vitin e ardhshëm.